Ky është mentor vojvoda, është invalid i luftës, i plagosur disa herë në të dyja këmbët, gjë kjo që ja pamundson të punoj punë të rënda. 6 antarët e familjes i mban vetëm me pensionin e tij invalidor prej 120 eurosh, 100 nga të cilat i ka kredi për shkak të sëmundjes së gruas. Aktualisht jetojnë me vetëm 20 euro në muaj. Jam i plagosur në dy kënd. Shqipën halej kam në kam, plumat halej kam në përkam, por që ata nuk mojë as me ponu ma kur gjë. Se një edhe një operacion e kam, po për në gjatë kushtës po kam, s'ka mundësi as me shku më aperu diqka. Se plumë që ashtu kanë kam, ja për pun nuk jam. Ka pak, me do hekër, me do qka po mojë më me ponu, po ponoj ka pak. Se s'ka ma as hekra, as kur gjo. Ma heret i kem shi do plastika pak, do shisha, në qka i kem gjejt rejke. Qatë penzion, qka i kum pas, 120 euro si i marë. Edhe ato kum shti kredije. Kum shti kredije për ngrusi e kum pas në spital, ja 3 audit kanë e në spital. Ta është vish 20 euro i marë. Shumë kjo, s'ti njëri as s'ki ka hamerës, s'ka banës. Së një që aty jam qu ku gjë herët, ty prashit jam. Hale se kem kry, hale as parat si ku marë, po as se kum kry në gjy se kem. Me qëtu sene. Për ushqim shumë kesh. Ma shumë misën vjihra edhe mishë që ka kanë mundësi më një mujnë. Se qitër nuk ka. I lypin të anët, valaj, për me hangër, për me masë, me vesh. Shumë, për gjithdo sanë hjekin. Dvogël janë, dy janë qëtash sa kanë linë, 5 jarë qëtash i bojnë, qika i ka 5 vjetë, djali 4. Janë të hjekë shumë. Po, s'po kish njëri që anë bonë. Po dhe është ke mu pajtu me gjitha sen. Shpija shumë i ka që 28 vjetë si është e maru në kje shpija. As ka kun beton qitu në sen mi kito kish. Shpija vjetër shumë. Qëta është dje ku mjët një gjarë për në qëtu e ku më qitë jashtë në sakat. Së po ku zënë njëri as mi u kalzos me një si ka gjarë në e diqka. Së shumë një janë. Ta është mja është një edhe të utën së me një nuk po ku zëj. Pikë shumë, kur t'ka është javina shumë, kur ka pas tërmet e ka dri dhe e ka qa shumë, mërana shumë e qana. O është banja, kem dhe ujë, po hërë kur ka rrimë ka, kur s'ka, s'ka. Jam anë ku, këm janarë dhe kanë fotografuë, kanë këshyrë, zdi së herë, kur gjë s'kanë mujtë. Asë sanë masë janarë, veç ka janarë mi fotografuë, asë kur farë një me pej tynë s'kam hesanë. Asë pej komunës, asë pej kërku heqë. Janë kanë zdi së herë. Jam kanë tani këm këshyrë, si thejshin këtu banesat për invalid luftës, edhe për këtu këm jam shku zdi së herë, jo s'ta kanë ty, s'ta kanë. S'të merë kush për asysh. Qashtu jam kanë për secial si kam të mine vogël. Nuk ta kanë ani, për secial s'pon t'a kanë. Ka pi marsha pensioni në validorë, s'pon t'a kanë seciali. Po duhet me m'taku diqka, me orë me mboni një njëm diqka. Këta ku gjahe s'janarë kur asum kanë marë për asysh kur. Me ponu nuk mëjë, se jam i plagosun që shtu i kam plagën. Qitë kam e kanë plagën qëtu. Këtu qëtu është plume që qëtu si bëhë kësen. Qëtu e kanë plumen. Këtë tjetërën e kam edhe këtu është plaga. Edhe kjo këtu. Unë nuk e di që shme jetu është.
Shkon, s'di sa herë në komunë, shkon, gjithsa kon lyp, nim, kërkush s'jep. S'të merë për asyush kërkush kur gjo. Kështu s'po di qysh me jetu, qysh me dalë më kështu. Shpin katastrofë është. Ushtë e shemë në s'di sa vana, që ashtu i kam padru më atë gati, veç sa su shemë. Trejnat krejt janë t'kalpta, nuk u zonë me hinë qatë dhomën që anë i najkur heqë. Nuk u zonë se me hinë 2-10 aty, veç kur t'bish poshtë. Ato e kum lanë që ashtu veç Zoti si pëjeron, si e thmin, si e gëron, si me mujt për qitë shpi, me mujt me vadi qka veç një halë për qitë shpi, me hangër me pinjeri apet nuk hek, nuk desë kërkush. A mo për qitë shpi kam shumë sa me t'kesh, për stepri. E bashkëshortja e mentorit Florentina nënë e katër fëmijëve tregon se e ka të vështirë të jetot në këto kushte, në këtë shtëpi e cila rrezikon të shëmbët, aq më vështirë t'i ngop fëmijët me ushqime e veshmbathje. Vala motër balkeq, me hame pi spokina, vesh ma gjithë qka për mundet nana të mbli, të mplon, borri ku pa del me gjithë hekra, për gjanë që si sene, për gjanë si njira, për gjanë ka një cup të pi, për gjanë të flipu dhe sene, kajtë si njira t'i kam të shkynë, qebet, i kam edhe besa lakta se mi kanë lakë fëmija më dhaj. I bëllaj, bëdi hava, bëllisa pëfshinë kështë për dliri, mësë më do keqë, se unë e di se ka në shtadhe ma keqë se na, për mësë me majtë për paqës për kja s'ko ungjësh, se me njës dy ditë mësë me fshinë shka banë të katastrofë, krejtë. Shpia vjetër, gjarë në dhala dje kam i të borë një. Vala të një rëzdek se flenë, si të lënë të minë që të bë brejtë atë im lujnë. Mëni mangat binë, që pëshin edhe vetë, që shbinë mëni mangat. Bjenë kulmin tukë edhe ju që edhe poshtë, tash keni si së më pritani me këqyrë. Krejta shema ja u dati poshtë. Për dit e fshinje, hek i bërdhugin a petë bjenë. Vala bile me thmi bëzë zërë po, kur pi falë zëti s'ki qare pa i rritë. Pa e plesu bile da kushte, bile thmija me nuk kanë kushte, he qështë kanë talke, qështë po shuhin. Valla një mas pari me hi më la, uj nuk qëtë mi e në ba një më la. Lipin me hangër, valla pram qikja, gjithë natën të kja kobre, mam di shka me hangër. Shka me qitë me hangër? Ski. Te që kemi një gjakan herë po lipi, ja di shka, shka po ka. Tamël po mbjen. Edhe vjera, vjere. Se pa mujnë ka njerë ti një muna i smë, ka një diçka thmive pjo binë. Valla jo jep i bëk, ma shumë përshesh me tamën, me qaj. Ka njerë ku djenë onat e merë mutra, mu kam i të lovë, ka një penzjen, jo blina, jo gjithë shka, jo bjenë qëto, sa pa me më shtro. Vlavi mu ka një mu pak, po shumë pak, një dite pija mi ka bli. Edhe atë kredije jena, që të një zëtera, sa të mujnë a mi shpenzo, veq i la që për thmi nuk dalin. Veq i tashti 2 herë 8 mijë e kisha i patëm thmin 3-4 dhe tera i loqe për të bëhon. Ata s'po të vesin mjek ta kia s'ki. Qëta? Ketë shumë. Me pas mujt dikush me nani mu mirë bëllo ka. Kusht mundet? As kina tuk, as sen, qëta për pora shë a kina? Si dolin thmija me lo urdzuhen, që lamitin, që i kjama ka prej durin. Vete kum prej durin që ko e kum të prejne, pe gjama fëtë i lo. Shumë rrez dhe kim ka që. Venën kërësturim ka të e prej. Ty la gjama të thejhen, qëta është i dritore e këna në gjitë të rej. Edhe këta në kanë falë, si të bjenë cementi, do të mja qitë dhe cementë se bjenë. Ma fështirë më nuk di qysh. Sha ka me banë, ku ka me shku me marë? Valaj shumë herë edhe këna lypë pare, si a këna këthypë, tani për në nalin në rrugë besa mjekë të krejtë, se s'pi bjeni, se s'pi lani. Ku me i marë? S'ki këj merë. As kina lupa sanë. Jo, komuna një ditë janë ka ma heret, e kanë fotografu krejtë, jo një mujnë, jo një mujnë, bili për ha, për pitha, ku të banë një au, kena mjë një mujnë, valoj, kërës janë ka. Kërë, as të dirë, as e nërma, as janë dukë. Zdi kësht mundet me në një mujnë, kësht mundet, mira ka, kësht mundet. Ski më shke me ba, qështë të dhëtë me jetu, përsi të mujnë me maru në shpi kërë. S
se muna me bërë diçka kërë, jo. A petë për hapë, për pina shta pak e shumë mujtë me... me bërë. I lam këtë familje me shprej se do të ndihmohen. I lam edhe fëmijët e tyre, duke i luajtur në obor me lodrat e tyre gjysmake.